qenë këtë ditë, keni pushu nga gjitha e udhëtim që keni pas? Ka qenë kohë e pushimeve, normalisht, ka qenë një lodhje kogja madhe pas ekspeditës në Mont Blanc. Kemi fillu punën, po gjithsesi jemi kujdesur që të rikuperohemi pas gjitha ti udhëtimi, pas kësa ekspedite 8 ditore në Mont Blanc. Na tregoni pak kur u bën nisja, kur përfundoi edhe si shkuan këto përgatitjet e para, përpara se ngjiteni në këtë maj, e cila le të themi është shumë sfiduese, por shumë e bukur për gjithë alpinistët apo jo. Në fakt ne kemi pas dy sfida. Sfida e parë ka qenë udhimi me autobus prej Prishtinës drejt në Chamonix, i cili ka zgjat 30 orë. Edhe arsyeja pse kemi shkuar me autobus ka qenë se kësi ekspedita ka nevoj për pajisje kogja shumë, edhe ka qenë kogja problem me shku me mjetet tjera transportuse në Chamonix. Kështu që kjo puna e udhëtimit ka qenë mjaft sfiduese. Ka qenë me vështirë me autobuse sa në këmbë deri aty në po. Nështë ta fizikisht ka qenë kogja për mënoj sfiduese udhëtimi me autobus. Mandej, jemi njës të premtën e në datës 20 Non-correct. Me 30 correct, do me thonë ditën tjetër në mazdite kemi mri në Chamonix, jemi vendosë, më ndoj prej aty kemi fillu përgatitjet për ngjitje. Qëfar përgatitje duhet këtë një alpinist për të ngjitur ati? Qëfar përgatitje keni bërë ju dim që jeni shëqëruar ose jeni trenuar edhe nga forcët e sigurisë Kosovës? Apo jo, dhe pse ishin nevojshme këto forca? Po, para njësis ekspeditës ka qenë një servitje që ka zgjatur para për sërë 6 mujë, do manë si përgaditje ka zgjatur 6 mujë, ka pasur përgaditje në bazat e FSK-s, si në mos pjesa elshimit militar, ka qenë nëndimese madhe nga anë e pjestarve të FSK-s, njësia për kërkim shpëtim, përveç saj ka pasur edhe përgaditje tjera fizike, pra ka qenë një periull 6 mujore, cila ka qenë organizuar dhe zbatuar nga anë e klubit Alpin Prishtina. Normalisht që ngjitja në Mont Blanc dhe në majat të ngjashme kërkon forcë, përgatitje dhe ka disa komponente. Përveç pjesës fizike, pjesës kondicionale, është më rëndësi që ngjitjet e këti niveli është e nevojshëm dhe aklimatizimi. Pastaj ka edhe elemente tjera, sepse ngjitja në mbi 3000 metra lartësi mbidetare është e nevojshme që të bëhet aklimatizimi në fazat e ndryshme të ecjes. Pra ka disa komponente që para nisjes kanë qenë të zbatuara dhe kanë qenë të organizuara nga ana e klubit Alpin Prishtina, gjithashtu së bashku me ndihmën e pjesëtarëve të FSK-s. Ndërkohë, mbrritja në maj e keni realizuar me datën 3 gusht, apo jo? 3 gusht. Sa ko kaloj deri sa unë gjithë? A ishte sfiduese ajo rruga deri në maje? Udhëtimi deri në maje i ka disa, që me thonë, stacione. Prej Chamonix fshatit aty e qili njët edhe si qendër, kërë qendër e Bjeshkatariz, kemi udhëtu me tramvaj deri në 2300 metra. Prej aty mandej fillon në gjitja. Prej 2300 metra në 3200 është stacioni parë ose kjo kampi bazë, 3200 metra, i cili ka emrin Tetruse. Edhe aty më ndejë që shtatë dhe fisi kemi qenë 2 ditë në aklimatizim. Me të në shumë e rëndësi kjo faza e... Për të të reguar të aklimatizim, termen, qëfar nuk kupton aklimatizim? Aklimatizimi është një teknikë të cilën e përdorin bjeshkatarë, sidomos në nacitën bidetare pak ma të larta. Është një teknike cilë është zbulu shumë vite për para, në kohën kur njësë kam provu më unë gjitë në Mont Everest. Edhe është teknike cilë e adapton trupin në nalësit mbidetare në mungjes të oksigenit. Edhe ajo bëhet të qëndru disa dit në një nalësit mbidetare, më ndej të u këthy prapë në një nalësit pak më tullt mbidetare. Dhe me thonë, thjesht me u adaptu trupin në një situatë pak ma ndryshe, sepse në lartësi mbidetare përshkak, sidomos përshkak të mungesës oksigenit dhe presionit atmosferik, organizmi nisë me paniku. E shë që diçka sështë në regullë, për sështë fort i sigur që ka pëndodhë. Ajo më ndesh faqet me simptomet të kokdhimbjes, barkqitjes, më ndej marje mendje, mara mendje të tjerë. Edhe, sepse organizmi nuk e din që ka pëndodh, për din që diçka sështë në regull, edhe mandej shfaqë të simptomet të cilat janë kështë të natyrës pak matë përgjithshme. Ka pas vështirësi në njëri prej antarve? Se cili antar i ekspeditës ka pas
njënin prej simptomeve. O këngdhimbje, o barkqitje, o mbaramendje, tjerë që është shumë normale, sepse edhe alpinistët e bjeshkatarët ma përvojnë në botë i kanë prafërsisht të njëtat. Pa tjetër, pra të është dhe kjo aklimatizimi që ju pastaj të trajnoni dhe të amësoni trupin për... Kjo ka qenë shumë e rëndësishme, sidomos për ekspeditën tonë, sepse kemi qenë 28 pjestarë, për të cilve jo të gjithë kanë pas përvojën e njëjtë. Edhe për që atë arsye ka qenë shumë e rëndësishme kjo pjesa e aklimatizimit edhe gjatë kohës ku kemi qenë në Tetruse, aty kemi shfrytzu situatën edhe ambientin aty për me i bërë disa trajnime kështu pak ma specifike, sepse aty është një pjesë akullnoje edhe me kemi bërë disa trajnime për ashtu. Për informatën e juj, si vjetë në gjithja në Mont Blanc ka ndryshu një radikale në përgjësi prej viteve të kalume përshkak se si vjetë kanë qenë temperatura jashtëzakonisht të larta dhe përshkak të temperatura të larta pjesa me gure cila njët si pjesa relativisht e rëzikshme e ngjitjes ka qenë një pjesë e mbulume me akullnoje, tash akullnoje atë nuk ekziston e para dhe dyta pjesa që me thone fundit e ngjitjes në Mont Blanc të të kurora e Mont Blancut, është një akullnoje madhe, cila tash është qkapë. Edhe qkapë në disa pjesë të mdoje, edhe në hapë kravas të ato hapsinat të mdoje shumë, të cilat e kanë botë pa mundun shtegu normal të ngjitjes në Mont Blanc, kështë që tash për më ngjit në Mont Blanc, do të me përdor rrugë alternative të cilat nuk janë rrugë formale, zyrtare, ta provume prej shoqatës bjeshkatare. Nuk janë shtegu i zakonshëm ku bërë gjitha. Nuk është shtegu i zakonshëm, i cili është tash është shtegu shumë i vështirë, po në fakt, qatë sa është i vështirë është edhe që i rezikshëm. Ka pas në një rezik për në do njërën prej antarve kë shtegu tjetër? Pa të mirësisht jo, për kundër sfidave dhe shkrirjes së borës që ka qenë evidente dhe pas rekomandimeve që të mos kalohet në atë rrugë, pa të mirësisht i gjithë ekipi, gjithë ekspedita për 28 antarëve, kanë kaluar mirë dhe nuk ka pas në një situatë të veçantë që jemi ekspozuar ndaj rrezikut, për kundër se qyshecekua dhe labi, temperaturat e nalta dhe definitivisht ngroja globale, efektet e ngrojës globale, ka ndiku që maja e Mont Blancut, bora të shkrihet, po edhe akullnoja të televizin, kështu që duke krijuar dhe këtë rrugën alternative, kam bërë si ekspeditë dhe si shteg kogja të rrezikshëm. Si që dini, Mont Blanc është pika më e lartë në Alpë edhe në Evropën përëndimore dhe për nga rreziku dhe për nga logaritët si në maja 11 për nga vështirësia dhe rreziku për ta ngjitur. Është një maj kogja e vështirë dhe sidomos si vjetë ka qenë maj kogja e rrezikshme dhe më sfiduese duke bërë që të ketë rekomandime dhe një pjesë gjatë periudës së korrikut dhe gushtit është rekomanduar që të mos kalohet pikërisht për shkak të temperaturave të nalta, shembjes së gurve, shkrirjes së borëve dhe elemente tjerë që e kanë bërë këtë ngjitje kogja të rrezikshme. Po dua ta cek që ky organizim ka qenë organizuar nga ana e klubit Alpin Prishtina, së bashku me ndihmën duke qenë pjesëmarrëse dhe disa pjesëtarë të FSK-s, të cilët na kanë ndihmuar gjatë gjithë shtegut dhe organizimi ka qenë shumë profesional. Për çdo etapë të ecjes ka pasur përgatitje, organizime të ndryshme dhe mund të themi që ka qenë një ekspeditë mjaft e suksesshme dhe ndoshta këtë vit kemi qenë grupi më i madh i alpinistëve. Për nga numri që kemi bërë në gjitje në Mont Blanc. Pa tjetër, edhe në këto raste nuk i lijet asgjë rastësis, për përgatitjet janë me detaje dhe shëqrimi po ashtu është i reguluar mirë. Ajo ndjenja kur shkuat atje në maj, kur letemi e bëgjit atë rrugë sfiduse, akullna e kënde një shtek tjetër që dela ndej, si undjet ju personalisht? Është një fjallë të cilë na e përdorim ka njerët dhe hajgare me bojë, thojmë që alpinistat i bojnë dy gabime njët. Gabimin e pare e bojnë kur të vendosën mu marë me alpinizëm e bjeshkatërim, edhe të dytin. Të me thonë, nuk ka mundësi me pas tri gabime, të me thonë, nuk thjesht në kësi terenit të rezikshme që ka qenë tereni Mont Blancut, një gabim është i pafalshëm.
Kështu që duhet me pas kujdes të jashtëzakonshëm, e para dhe dyta, duhet me i besu thjesht organizimit, ekipit, edhe se në disa raste thjesht je në dur të guides edhe të ekipit. Sepse aty, thashe dhe prap, bezon ka pas disa pjestar të ekspeditës të cilë kanë thonë kërë të këthejmë shpe, kom i kërku falje grusë që kom rëziku ka që shumë. Se më bukur gabi ka pa. Me të vërtet. Se të regon me të kjo. Ka thonë të kërështa. Kështu që jonë ekspedita të rezikshme, disa prej pezom shogu e dashamirëve të minë nuk e kuptojnë pse njeri du të me ndërmarë rezicit të kësaj natyre, mirë, po edhe kjo është sport tash, se cili sport e se cila sfit i ka rezicit e veta, po të njëtën ko pregaditja fizike, pregaditja psichike dhe teknike e parandaloj në mas të madhe rezikun për aksidente, edhe pse na nuk e përmendëm, po gjyzore ose 45 minuta masi që kemi zbrit, ka qenë një rebesh jashtëzakonisht shumë i madh i gurve në një pjesë, i cili nuk është pa për para. Do me thonë, që shumë jënë shenë gurë sa autoritetet franqeze të sigurisë i kanë mbyllë të kampet bazë dhe në një vendim tjetër përshka këtë shemje së gurëve. Pse po e përmendi këta është që shembja gurëve ose shembja jakullnajeve nuk është në dorën tërë. Që se ndodhin incidentet të kësaj natyra, atëherë jemi në dorë të Zotit. Nuk kemi mundësi me ndërmarë, dhe pse dhe në ato raste ka protokoll të sigurisë. Ishtë pranë rezikut në vetas të shembja gurëve? Kemi qenë gjysore largë rezikut. Grupi fundit ka kaluar 30 minuta në rrugën ku ka ndodhur shembja e gurëve. Edhe qatë shemën e gurëve, qatë video në shemjës gurëve, e kemi dërgu një pjesëtari i ekspeditës e ka enqizu, e kemi dërgu në policia dhe tash në krejt sajtet dhe faqet informuset të mën blankut, është video e klubit Alpin Prishtina të shemjës e gurëve. Po e përmendi prapë, jo me frigu dikon, jo me thonë që kemi kalu në një kuedi, qka situatë mirë, po sfidat e realizimit të këtyn ekspeditave jënë shumë dimenzionale. Nuk jënë, nuk është, aty ka qatë shumë detale, ka qatë shumë organizim edhe teknike tjerë. Për shembul, kemi mri me ndru në momentin e fundit fjetjen në kampin 2 e jo në kampin 1, sepse ka ndru tereni, nuk e kemi di që kam e zxatë edhe 3-4 orë ma shumë, sepse kemi planifiku në natën finale, ku jemi njësë për maje, me kalu për 10 orë edhe më këthy, e kemi kalu për 4-15 orë. Dhe me thonë, ka ndryshu tereni, me ndryshim të tereni, më ndaj ka ndryshu edhe komplet itinerari i organizimit të fjetjes edhe të këtyne stacioneve bazë që i kemi. Kështu që, du me thonë që këto detale teknike në jashtë zakoni shumë transeshme në këto sida. Pa tjetër, nuk janë në dorën tuaj, po të pak të një dinin se si ta kontroloni, letemi, atë panikun që mund t'i ndodhë një njëriju normal në të tila rasta, apo jo, jeni të trajnuar edhe për këtë pjesë? Po, në kuadrët grupit, ka pasur disa antarë që kanë pasur më shumë përvojnë e alpinizëm, disa më pak. Mirë po këtu rol të rëndësishëm kanë guidat, kanë qenë gjithsej 6 guida, një prej tyre ka qenë edhe labi, cili ka përvojnë në sportet e borës për gjithsi. Dhe punë atyre normalisht që ka qenë një ndihmese madhe dhe në gjithdo etap kanë qenë udhërëfys dhe në kanë udhëhequr neve si grupë që kemi qenë të ndarë nga 5-6 veta. Kështu që përveç përgaditjeve, mënyrës të përdorimit të mjeteve, si që janë kramponat ose kazma, që për dikën ka qenë hera e parë që ka përdoru, punë e guidave dhe klubit Alpin përgjithsi gjatë tërë periudës para vajtjes dhe gjatë në gjitjes, ka qenë e rëndësishme dhe në kanë dihuar që kjo ekspedit të jetë e sukseshme dhe në gjitja të bëtë pa ndë një problem më dorë, ditemi, po. Ajo që farë dëshat pysë për një moment, po më iku. Unë doja ndala shatë vajza që i kam pasë, sepse në Zgaboj kanë qenë edhe 3 vajza, apo jo që ju kam bashku juve në këtë ekspedit, si ka qenë grupin e përgjësi, si ka qenë atmosfera, po përse i keni pasë edhe momente që sharake gjatë rrugës. Po gjithës e grupi ka qenë grup meks, ndër pjesmarset ka qenë edhe 3 vajza, Shpresa, Elvira edhe Arbenita, të cilat gjatë tërë këti rrugëtimi kanë treguar forzë dhe vendosëshmëri dhe kanë qeni motive dhe për neve që kjo rrugëtim të jetë sa më i sukseshëm dhe definitivisht kuadrët grupit ka pasur pastaj edhe fotograf, ka pasur doktori cili ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm gjatë të rrugëtimit sepse
gjatë rrugëtimit ka pasur disa raste, disa gërvishtje, ka pasur nevojë që edhe mjeku të ndërhyj, ka pasur edhe artist Gembi. Pastaj ka qenë një grup interesant, mirë po në kuadër të grupit kanë qenë edhe tri vajza, Shpresa, Elvira dhe Arbenita, të cilat me sukses kanë arritur dhe kanë qenë ndër të para trailers që kanë arritur majën e Mont Blancut. Rekord pas tofin, rekordi grupi juaj. Për fundet, pytjen që tash më rikthy, a mundet një njëri që kur njët nuk le themi amater në këtë rast, të ngjitet atje? Jo. Jo, nuk mundet. Nuk mundet asnjë. Qose amatere ke fjallën pa pregaditje fizike. Ose një, le themi, kanë gjitur këtë malet për rreth. Një mesatar, po mundet me ungjit me kush që është në udhëheqje të një klubi ose një guide e cili po e din ku po shkon. Për ndryshe me unis dikush sot me shku në Mont Blanc ose në Maje si Mont Blanc, në shtalë ngjitet, po rezikun e ka shumë të madhë për me psuna i në eksident. Mirë, si që duke të keni planifiku tashmë edhe ekspeditin e rallës, se cila do tjetë në shtator apo jo, dhere atëherë jeni ende në përgaditje, rikuperim nga kjo dhe vazhdim me pikën tjetër. Që se ki fjallën për meteorën e Greqisë, ajo është ma shumë kështu vizit turistike, nuk është shumë sit fizike, në krasje me Mont Blancun. Vitin tjetër, planifikohet që të bëhet ngjitja në Kilimanjaro, cila është pika më e lartë në Afrikë, por mund tjetë pjesë e plan programit edhe ngjitja në Argentinë, në majën më të lartë në Amerikën e Jugut. Kështu që këto e në dy pikat që janë të planifikuara me sa e di nga ona e klubit Alpin, kështu që të janë atë dësynimet kryesore për vitin tjetër. Këto ngjitjet e fështira, sidomos të lojtë të Mont Blancut, e ka një probleme. Ajo është kryja me suksese e ngjitjes. Jo së qatë sa përjetimi që e fitan kur të ngjitesh në maj, sa vendosëshmëria dhe sida të cilën tjaja vetë vetës, e mande ajo të ndihmonë në jetë përdiqme me kalu edhe sidat të cilat jonë pak ma të leta. Pa tjetër, a e kënaqësia që tje pa tje, gjatë në fund të këtë rrugëtimi është... Kënaqësia, satisfakcioni, vetëbesimi, të gjithë haronë. Edhe ajo forca pasta që fiton në fund mirë, ne urëm shumë që edhe këtë synime që i kini për këtë vit të realizohen ashtu si që duhet, përgatitjet besaj të fillojnë më vonë, edhe këtë uthimi që e bëni për që të ja kaloni sa më mirë. Falimderi shumë që ishit këtë me nesë. Shumë falimderi shumë. Kënaqësi. Mirë, tani do bëjmë një shkëputje të shkurt marketingu, më pas nga ora 8 do t'jeni me Gentën dhe lajmet e mëngjesit.